Bona pyetje më gocë. Ti a menon që jashtë ka njerëz budall? Jo, jo. E, okej, ata nuk hajnë bajë, ata nuk mashtrohen. A ke mashtru ti popullin? Ta garantoj, ata nuk mashtrohen, ta garantoj. Unë mendoj se ti e ke mashtru. Po tash ti mush me thonë çka dush. Dhe ato të kanë lexu. Ti mush me thonë çka dush. La volpe quando non arriva l'uva all'uva dice che è acerba. Kur dhelpra nuk arrin te rrushi, thotë që u kon rrushi i prishur. Po, e ti tash. Kush a rrushi për mu? Ti tash kur Rrushi për jo, mu kush prit, është? prit, prit ta shpjegoj. Rrushi me rrushi Po, po kush ta është? shpjegoj, a po do me ta shpjegu. Po pra kush a rrushi Tash për në mu? momentin që ti nuk je material, nuk i qa thu thu, je falso, Si pja shet material? Po falso. s'është punë materialit, pja me shet kam marru historia punë me juve është materialin tënd unë. falso. Ta kam dhënë mendimin tem unë Çfarë për ju. materiali? Ti Që jeni falso, ta kam dhënë unë. Po pra, po prap e thu. A kupton? Ça me të bën Unë ty? thjesht po të bëj pyetje. A e ke mashtru apo jo? Me marrëdhënien tane. Përgjigja Jo jem është jo s'ka puth. jashtë, nuk Kush ka është më i njerëz sinqertë, ti budallë apo dhe nuk ka Mateo? njerëz që mashtrohen, nuk mush me i Kush është më i mashtru. sinqertë, ti apo Mateo? Ti je i sinqertë. Ti, Unë e di se jam. Po ju dy, po Rogerti pyes, po bëj pyetje për ju dy. Rogerti është më i sinqertë. Ti e kupton se je tu je tu e lodh publikun duke ba sikur burravece, sikur Po, a e di- interesante. a e din që ti je tu e lodh, arrogante. jo fare arrogante. O, Ti je tu e tan lodh, po, kohën. po qa, qa me bon me një person që më thotë që raporti jam është falso. Tash Qa me ti, ba, argumentoje më. qysh argumentoj? Se jo nuk është, se kam ba 1, 2, 3, 4. Po pse me të argumentu ty? Unë Ty dhe me të argumentu ti vazhdo me Po t'njëjtin për veten mendim. tane më e ke, jo për mu. Po publiku Unë i po bëj shef pyetje. gjitha gjanat, Unë po bëj publiku pyetje. e ka pa, Që do me ditë e ka publiku pa ndoshta. raportin ton publiku, e din shumë mirë publiku a është falso Po, ose qa është kam ba? falso, e ka pa. Qa kam pa? Raportin ton Qa se kam si pa? është zhvillu, Ti që u çdo martove, bisedë, çdo ti që gjë, lvize portat dhe i afrove martesa. portat e futbollit i afrove më afër, që the u martove për 24 orë. Qysh? Ti pra që u martove për 24 orë, ka pa. Kjo është falsoja. Që i të Ti fol? që të bashe namin kur thoshe e ke Çka je të dashur, fol? e thoshe maje gojen, e pastaj i lëshove puthjen. E si dhe puthjen me zore, e trajtove sikur ka ba namin. Ti që the, ai është i sinqert, dhe ti je i sinqert. Është shumë i sinqert. Po të dy jeni kontradiktor, Është shumë se i njëri sinqert. thot po, tjetri thot jo për puthjen që ka ndodhur. Është shumë i sinqert. Po ja pra po të them.